0 raste të kultivimit të kanabisit në Pogradec gjatë 2025 prezantohet plani i ri i masave për vitin 2026. Fal bashkëpunimit të ngushtë mes Policisë së Shtetit dhe Pushtetit Vendor vitit 2025 u mbyll pas një rast të evidentuar të kultivimit të kanabisit në territorin e Bashkisë Pogradec. Ky rezultat u vlerësua si treguesi efektivitetit të koordinimit mes institucioneve dhe punës së vazhdueshme monitoruese në terren. Në një takim të zhvilluar së fundi, kryekomisari Gentan Dedej dhe nënprefekti Luan Maxhari prezantuan planin e masave për vitin 2026. Qëllimi i këtij takimi sot është lufta dhe sensibilizimi kundër kultivimit të kanabis sativa. Janë hartuar planet e masave dhe kryesisht planet operacionale për luftën dhe fenomenin në fjalë dhe pasojë që sjell kjo si veprimtari kriminale. Ky si qytet me sa e njoh, me sa po punoj unë e admiroj dhe kjo është qytet që i përket me fjalë penës, librit, njëkohësisht dhe shkollës. Pra, përfundimisht duhet bashkëpunim me gjithë secilit dhe me kuptim me gjithë secilit dhe zërin e juaj në çdo familje, kudo qoftë ajo dhe më e thellë, që këtë punë nisur kaq të mirë dhe të bërë me fjalë nga kolegët e mi pararas, njëkohësisht dhe nga ju që jeni këtu, ta kemi edhe për vitin 2026 kundrejt këtij fenomeni. Ne na duhet për ta ruajtur këtë trend pozitiv, na duhet një vëmendje akoma më e shtuar. Për këtë, thash, ashtu siç e përmendi dhe komisari, ka dhe detyrime ligjore aty që ngarkojnë një sër përgjegjësish që nga të zgjedhjet edhe me radhë, por na duhet të bëjmë kujdes sidomos në zonat e thella malore. Duhet që ne t'i kemi gjithmonë në vëzhgim objekte të braktisura, jo vetëm shtëpi, por çfarëdo lloj objekti, parcela të braktisura e me radhë me radhë. Do t'ju lutem edhe një herë që të vazhdojmë këtë punë të mirë dhe të kemi këtë rezultat kaq të mirë që kemi pasur. Gjatë takimit, u kërkua dhe thellimi i bashkëpunimit me strukturave të policisë dhe kryepleqjve të fshatrave me fokus jo vetëm monitorimin e territorit, por dhe parandalimin e çdo tentative për kultivimin e bimëve narkotike. Autoritetet theksuan se bashkëpunimi me komunitetin mbetet kyç për ruajtjen e këtij standardi edhe gjatë vitit të ardhshëm me synim për të garantuar siguri dhe rend në të gjithë territorin e Pogradecit.